dinamike, sepse mbyllen janë kapitujt e parë që mbyllen dhe në momenti që vendi fillon të mbylli kapituj, do të thotë që e ka kryer punën në kapituj specifik, pra nga fillimi deri në fund se çfarë kërkohet nga Bashkimi Evropian. Dhe kjo ka një simbolik të rëndësishme për treguar që vendi mund t'ja dalë mban, e njeh procesin, di si ta përfundojë atë. Nëse më pas shohim kapitujt specifik, sigurisht ata janë kapituj më të lehtë, ata që përgjithsisht mbyllen të parët, për shkak se ka pak legjislacion në këto kapituj, por nga ana simbolike është patjetër është e rëndësishme, sepse tregon dhe një vullnet politik nga vendet anëtare për të vazhduar me mbylljen e kapitujve, pra që konfirmon perspektivën e anëtarësimit shpejt në Bashkimin Evropian. E qartë, për të referuar ndoshta edhe vendeve të tjera cilat janë pra aspiruese për të bërë pjesë e Bashkimit Evropian, fakti që mund të kemi mbylljen e 3 kapitujve, le të themi në një ritëm pak të shpejt, kjo nuk do thotë që një njëjti ritëm do ndiqet edhe në vazhdim, mund të ketë për shembull një kapitull që mund të jetë i vështirë të kalohet nga ana e Shqipërisë. Po, mbas këtyre 3 kapitujve, kapitujt e tjerë përgjithsisht janë të vështirë, disa janë shumë të vështirë që do mbyllen dhe në fund, dihet, por mbas këtyre kapitujve hym te kapitujt e vështirë sepse bëhet fjalë për ata kapituj të cilët kemi një farë përgatitje, po kanë të bëjnë me tregun, me standarde që janë të rëndësishme dhe do të ketë më shumë punë për to, do të ketë vlerësim më të kujdesshëm, do të ketë angazhim më të madh të gjithë